Teksa mbajti një konferencë për rënien e euros, ish kryeministri Sali Berisha në fjalën e tij në këtë aktivitet hodhi akuza ndaj qeverisë. Qeveria me të gjitha veprimet e saj financiare ka favorizuar pikërisht këtë fenomen me kredit që shkon e merr në euro me mbajtjen e investimeve, pra është krijuar një raport shkatrues për ekonominë. Dëshmi më flagrante e cilësore e narkoshtetit u shpreh Berisha sa i takon ministrit të brendshëm Tauland Balla. Berisha u shpreh se është emëruar nga klanet e narkotrafikut. Njeriu më i lidhur publikisht me klanet e drogës që dihen me dokumente mori tani ministrinë e brendshme. Imagjinoni ju, a ishte e qëllimshme apo jo, por kjo ishte plotësisht e qëllimshme. Janë ato klane që e emëruan atë ministër, ka disa faktorë që kanë ndërhyrë në këtë raport, por faktori përcaktues është faktori narko-euro. Janë narko-euro që kanë pushtuar, prandaj thot ai që kemi ai sa nuk e dim. Ai e ka fjalën e kontenierve me euro, u shpreh Berisha.